Ky edicion i Big Brother VIP Albania do të nisë me një humbje të madhe, pasi këngëtari i famshëm Shpat Kasapi, i cili do të ishte pjesë, fatkeqësisht u largua nga jeta në mënyrë të parakohshme. Pasi publikuam datën e nisjes së Big Brother Albania, edicioni 5, ju dham edhe një listë me emra të personazheve që do të jenë banorë të shtëpisë së famshme. Epo, lista nuk mbaron me aq. Burime për Pamfleti tregojnë se Erik Fullani do t'i shtohet Bigut. Partneri aktual i Sara Hoxhës, ish Sara e Ledrit, duket se do të provojë fatin në të njëjtin televizion si dhe partnerja e tij aktuale. Santana Çomorra është gazetarja e revistës Living, gjithashtu ka qenë pjesë e RTSH-s, fal kontributit që dha në Ditë pas dite. Madje, duke qenë se nuk është një figurë shumë e njohur për publikun shqiptar, së fundmi gazetarja ka nisur të shfaqet nëpër intervista, siç ishte ajo tek Fjodora Fjora. Pas sherrit me Enxhi Nasufin, Nada Muça do të jetë banore e Big Brother. E me që në atë format nuk mungojnë zënkat, ish moderatorja e mëngjezit i nisi provat me ish kolegen.